Vllaznia dhe Dinamo mbylljen e ciklit përgatitor për nisjen e sezonit të ri futbollistik mbyllën me një miqësore mes tyre. Një test më se serioz për të dyja skuadrat që rikthyen në vëmendje ballafaqime të dikurshme kur Dinamo ishte në lavdinë e saj. Edhe pse vitet e fundit ka kaluar jo pak probleme edhe me rënje nga kategoria, fa një riorganizimi total në stav dhe futbollist. Blut e këtij sezoni për të jenë një nga pretendentët për trofe. Ishte kjo arsyeja që sfida e luajtur mbrëmjen e djeshme në stadiumin Loro Boriçi ishte me shumë interes për të ndjekur. Miguel Memeli nga njëra anë dhe Luigi Di Biagio nga ana tjetër kishin nxjerrë në fush formacionet më të mira të tyre, me të cilët presin të startojnë në javën e parë të kampionatit. Në fakt, në kampin Kuqe Blu ka rënë në sy të opinionit sportiv mungesa në fush e kapitenit Ersin Hakaj, i cili edhe pse është konfirmuar se ka kaluar dëmtimin, stafi teknik akoma nuk e ka rikthyer në formacion. Referuar e curisë të takimit, duhet thënë se pam një Vllaznji me dy pjesë të ndryshme. Në të parën ra në sy disa gabime, sidomos në prapavi ku Dinamo pati rasin të rezikoj seriosisht dhe nëse nuk u shënua gol në portën e qarrit, kjo erdhi edhe për merit të këtij të fundit. Pjesë e presionit dinamovit në këtë pjesë ishte një shtyllë e tronditur nga miqt, por edhe një autogol në portën Kuqe Blu, të cilin arbitri janësor Shkodran Ardi Çobaj e anulloi për pozicion jashtë loje. Ndërkohë pjesa e dytë pati një rritje të lojës së Vllaznisë ku mes të tjerave ishin edhe dy shtylla të Bosniakut dhe një penalti e humbur po nga Bosniaku. Me gjithë rastet e regjistruar në të dy portat respektive, gjithë ndeshja mbyllet në barazim 0-0 ku më e kënaqur duket Dinamo, ndërkohë që për tifozërin shkodranë, skuadra Kuqe Blu duhet të jepte më tepër në fushën e lojës.